Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi po vazhdon të merret në pyetje për më shumë se 5 orë në ditën e dytë të qëndrimit të tij në Hagë. Thaçi është paraqitur sot në orën 13 në zyrën e prokurorit të specializuar. Dje intervistimi i presidentit Thaçi në prokurori ka zgjatur më shumë se 6 orë, ku pasi doli nga aty tha se ishin bërë vetëm këmbime teknike midis avokatit dhe prokurorit të Hagës. Gjatë ditës së sotme, koronavirusi mori 3 jetë. Më herët u raportua për 2 viktima, një 64 vjeçar nga komuna e Gjilanit dhe një 77 vjeçare nga komuna e Pejës, ndërsa pasdite u raportua edhe për një të vdekur tjetër nga komuna e Drenasit. Shërbimi Spitalor Klinik dhe Universitari i Kosovës ka njoftuar se në ÇKUK edhe 7 spitalet e përgjithshme aktualisht janë të shtrirë mbi 300 pacient me koronavirus. Paraditja e sotme u përcoll me 2 viktima të reja me koronavirus. Njëri 64 vjeçar nga komuna e Gjilanit dhe tjetra 77 vjeçare nga komuna e Pejës. 64 vjeçari vdiq në shtëpi pasi që kishte refuzuar të shtrihej për mjekim në klinikën infektive. Ne dje jemi njoftu përmes ekipeve mjekësore që tashmë ndjeri ka kërku asistencë mjekësore. Ekipet mjekësore e kanë ekzaminu, do më dhënë ka qenë pjesë e spitalit, mirë po si pas informatave që i kemi marrë nga mjekët, pacientin nuk ka pas dëshirë me qëndru në infektiv, por ka dëshirë ati ka qenë që me qëndru në shtëpi dhe me marrë terapinë mjekësore në shtëpi. Sot me në gjestë, në ora 6, jemi njoftu nga familjarët e ngushtë që për fat keq ka ndru jetë tashmë. Sipas familjarëve ka pas edhe smundje të tjera. Ndërsa pacientja 77 vjeçare vdiq në spitalin rajonal të Pejës. Sipas raporteve që kemi nga spitali regional në Pej, gjatë ditës së sotme, pra dy orë më përpara, ka ndruar jetë një paciente pranë spitalit regional, e cila ka qenë në trajtim si hospitalizuar. Mosha pacientes ka qenë moshe 3, dhe ka qenë normalisht i ka pasur dhe smundje tjera pacientëse. Edhe mbrëm u konfirmuan 6 rastet e vdekjeve me virusin korona, duke e quar numrin e vdekjeve në 110. Prishtina vazhdon të jetë komuna me numrin më të madh të infektuarve me COVID-19. Në këtë komun tashme janë duke bërë përgatitjet për testet serologjike. Tani kemi rreth 1.288 më sakt qytetarëve me COVID-19 aktiv në komunën e Prishtinës, derisa kemi arritur në 420 të shëruar në kryeqytet. Jemi në instalim të aparaturave, domethënë në laboratorin e kujdesit parësor shëndetësor, dhe së shpejti do të fillojmë, nuk mund të specifikoj nesër apo pasnesër, mirë po në momentin që do të kemi leje importi, do të startojmë me testimet serologjike në komunën e Prishtinës. Kemi dikun rreth 20.000 teste të parashikuara, 11.000 i veç i kemi kontraktuar dhe po shpresoj që ditët në vazhdim do të fillojmë shumë shpejt. Deri më tani, aktiv me COVID-19 në vendin ton janë 2.640 persona. Javëve të fundit, numri i të infektuarve me COVID-19 është rritur dukshëm, madje mund të themi se është shumë fishuar. E për këtë çështje, qeveria e Kosovës një ditë më parë mori një vargë masash të reja. Ndryshe nga ditët e kaluara, sot qytetarët ishin të pajisur pothuajse të gjithë me maska, kjo pasi që policia ka filluar ndëshkimet ndaj atyre që nuk mbajnë maska. Ndër qytetar ka mendime të ndryshme sa i përket masave të reja. Po që kam bruen kjo, se në këtë njo, kjo poshtërsi, krejt dhe si të karboni po këtë jetë mrena, to e kanë bërë shumë palidhje, shumë. Në mi zbatu pi zbatojnë, a masat po më dokën palidhje. Se që kjo mos kërt njërësët, mas një anë një ore qëto, kjo është kontraproduktive, se gjdo sen që është i lakt i merë ma shumë bakterit se që të ndimbën, po e ka po qeveria që shtu dhe isha Allah në një mund zoti. Shumë mirë për të gjithë e njëjtë. Për deri sa i kanë qitë, ma mërmenja që mirë është mi zbatuve. Ta shqenë regula që ata i kanë vendosë, ashtu na do të veç me mi zbatuve. Ja, ashtu do në mendoj, ma mirë me masa të reja, me regula, me maska, me mbrojt vetën, me mbrojt qertë, se sa ma herët.
Edhe në komunën e Prishtinës, edhe në komunën e Pejës, thonë së është rritur vetëdijesimi i qytetarëve për mbrojtje nga virusi korona. Të gjitha ato masat të cilat janë në fuqi, unë e kam specifikuar disa herë që Komuna e Prishtinës ka zbatuar gjithmonë rekomandimet edhe masat të cilat vinë nga niveli qendror dhe do të vazhdojnë të zbatohen. Unë po shpresoj që tani me rritjen e numrit edhe personave të cilët kërkojnë ndihmë në klinikën infektive dhe vetëdijesimit pak më të madh të popullatës e shoh një zbatim më të madh të masave në kryqëzet. Mund të them që në ditët e fundit kemi një vetëdijesim më të madh për vetë faktin e rendimit të gjendjes në nivel të vendit. Edhe qytetarët ka filluar të vendisohen edhe më shumë. Edhe masat e fundit të ndërmarra nga ana e qeverisë së Kosovës janë vënë në zbatim, sidomos ai përket respektimit të masave nga bizneset të cilat parashihen të mbyllin aktivitetin në orare të caktuara. Sipas të dhënave të Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik, deri më tani janë 5118 të infektuar me COVID-19, prej tyre 2370 të shëruar. Spitali i Vushtrisë do të bëhet spital COVID-19, bëri të ditur ushtruesi i detyrës së drejtorit të përgjithshëm të shërbimit spitalor, klinik dhe universitar të Kosovës, Valbon Krasniqi. Njoftoi po ashtu se në përpjekjet për zgjerim të kapaciteteve spitalore për pacientët me COVID-19, nga dje është lëshuar një kat i klinikës së neurologjisë me 60 shtratër. Raporti ditor i Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik prej nesër do të publikohet çdo ditë në orën 15:00, qoftë përmes konferencave për media, lidhjeve të drejtë për drejta apo formave të tjera të përshtatshme për publikun. Lajmin e kumtoi Ministria e Shëndetësisë. Raporti ditor i Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik me të dhënat më të reja për ecuritë e pandemisë koronavirusit deri më tani publikohej zakonisht në orët e vona të natës. Në munges kuorumi, kuvendi nuk procedoi për votim projekt rezolutat për pandemin të paracitura nga vetëvendosje dhe PDK. Kryetarja e kuvendit, Vjosa Osmani, ftoi dy partit që projekt rezolutat ti harmonizojnë në një të vetme dhe ti sjellin për votim në kuvend. Ministri i Shëndetësisë Armen Zemaj paralajmëroi shtim të numrit të testimeve dhe bëri të ditur se është mundësuar testimi në laboratoret private. Seanca u zhvillua me akuza dhe kundër akuza për menaxhimin e pandemisë. Me debat midis vetëvendosjes dhe PDK-s, nisi vazhdimi i seancës së kuvendit të Kosovës për pandemin COVID-19. Çështja e maskave u bë sërish temë debati mes dy partive opozitare. Deputeti i vetëvendosjes Eman Rahmani akuzoi PDK-n se po e mbështesi në heshtje qeverin Hoti. Ishte dashmi art marre, për këta as nuk skuqen, as nuk vjen marre, sepse në fakt me mirë ju shkon ky rol publikisht në opozit, faktikisht këta janë edhe më të fortë si kryeministri kësaj qeverie Koti në vendimarrje. Reagoi deputetja e PDK-s Ganimete Musliu. Nëse Urani Smajli i kalon 60.000 maska dhe ato vlejnë vetëm për një ditë, Arben Vitia e ka shpallë tenderin për 160.000 maska dhe ato bojnë veç për 2 ditë. Dhe edhe njëherë për ju thamë që mos le të manipulojnë me shifra dhe mos të shesin moral për diçka që s'kan mujtë me bokur. Ndërsa deputetja e LDK-s Doruntin Maloku tha se në fillim të pandemis, ish qeveria Kurti testoi për COVID-19 vetëm zyrtar qeveritar nga vetëvendosje, derisa i harroi qytetarët. Për pikë të qefit, kabineti ish kryeministrit Kurtit të gjithë ministrat e vetëvendosjes, përfshirë edhe zyrtar jo qeveritar, në zyrat e qeverisë janë testuar me të filluar pandemia në kohën kur shumica e qytetarëve tanë as informatën më të vogël për teste nuk e kanë pas. Ju kundër përgjigj deputeti i vetëvendosjes Hekuran Murati, tha se në qeverisjen aktuale antar të LDK-s janë testuar me gjithë familjet pa pasur simptoma. Përveç deputetve kemi pas edhe antar tjerë të LDK-s të cilët janë testu me gjithë familjen pa pas, do më thonë, kanë theksu vetë që s'kanë pas simptome. Kurse ne i kemi qytetartë që tashti edhe kur kanë simptome, ju thojnë shkoni të shpia vetë izolohuni se s'kemi teste, s'mund t'ju testojmë. Edhe na nuk e harrojmë për shëndetjen nga balkonit kryeministrit Kurti, atyre të testuarve që jau keni bojo. Ju bëj thirë.
Deputetja tjetër e PDK-s, Besa Ismaili, ju kërkoi kolegove deputet nga LDK-ja që ta mbështesin projekt ligjin për pandemin COVID-19. Miratimi i çdo ndihme me theks të veçantë në rolin tim parlamentar është veprim pasor, qoftë si shtytje, qoftë si votim. Prioritet duhet të kenë zonat e prekura, specifikisht zonat e varfëra. Ndërsa deputeti i AK-s Shkumbin Demalia i kritikoi ish-qeverin Kurti që nuk ka lënë asnjë plan anti-Covid. Ishte të merruse një deklaratë e ministrit Zemajli, kur thotë nuk kom gjetë asnjë plan anti-Covid në Ministrinë e Shëndetësisë. A atje dilshin edhe natën me sekretaresha, me këshilltare, me komita Volina. Jem ka luftojmë virusin anti-Covid. Ministri i Shëndetësisë Arment Zemaj paralajmëroi shtim të numrit të testimeve. Sot vetëm kam nënshkruar dy udhëzimet administrative, kam nënshkruar bordin e ri për licencim për pjesën për Covid të laboratorëve privat dhe më njëherë sot do të fillojnë edhe institucionet publike që të arrisin numrin e testimeve. Kryetarja e kuvendit, Vjosa Osmani, u bëri thirrje deputetëve që ta votojnë projekt ligjin për luftimin e pandemisë COVID-19 që e kishte iniciuar vetë. Unë shpresoj që shumë shpejt, kur ky projekt ligj të hyjë në të vi këtu paranesh për lexim të parë, ta kem votën tuaj. Mirë po, mos thoni që kjo është iniciuar për arsye politike. Nuk ka asgjë politike në vlerësimin e gjykatës kushtetuese që duhet ligj. Me këtë rast, vetëvendosje dhe PDK-ja prezentuan projekt rezolutat e tyre. Të shqyrtohet me procedurë të përshpejtuar projekt ligji për parandalimin dhe luftimin e pandemisë COVID-19 në territorin e Republikës së Kosovës. Kemi kërkuar në pikën e që të autorizohet Komisioni Parlamentar për Shëndetësi dhe Mirëqenie Sociale që në afatin më të shpejt kohor të sjellë për miratim në kuvend ligjen anti-COVID-19. Projekt rezolutat për pandemin të paraqitura nga dy grupet parlamentare, vetëvendosje dhe PDK-ja, nuk janë proceduar për votim pasi nuk kishte kuorum. Kryetarja e kuvendit, Vjosa Osmani, tha se në sall janë vetëm 40 deputet, andaj ajo ftoi këto dy parti që paraqitën projekt rezoluta, që ato t'i harmonizojnë dhe t'a dërgojnë për votim një të vetme. Një projekt në vlerë prej 200.000 euro është nënshkruar nga Gizi Gjerman në Kosovë dhe kolegji Heimerer për zbatimin e masave të menaxhimit të higjienës gjatë pandemisë. Kjo u bë me qëllim që të rritet siguria e pacientëve dhe e stafit mjekësor në spitalet publike. Ambasadori i Gjermanisë në Kosovë, Christian Held, tha se përmes bashkëpunimit, Kosova po përfiton nga qeveria gjermane. What we aim at as German government is targeted support to Ajo që ne synojmë si qeveri gjermane është mbështetja e synuar për të ndihmuar vendet partnere dhe strukturat në trajtimin e pandemisë si dhe pasojave ekonomike. Një faktor kyç këtu është sektori i kujdesit shëndetësor. Pra, bëhet fjalë për përmirësimin e sigurisë për pacientët, për punonjësit e kujdesit shëndetësor, që çdo ditë janë në front duke u përpjekur të shpëtojnë jetë dhe në përgjithësi promovimin e standardeve të shëndetit dhe sigurisë në Kosovë. But also in the end to sustainably develop the Drejtori i Gizit në Kosovë David Oberhaber veçoi rolin e kolegjit Heimerer në këtë projekt. Kolegji Heimerer obviously which is the Roli kryesor në këtë projekt do të jetë i kolegjit Heimerer, i cili padyshim që është një nga trajnuesit kryesor të kujdesit shëndetësor në këtë fushë për profesionistët e kësaj fushe, dhe ne kemi kënaqësi që mund të bashkëpunojmë me të vërtetë me spitalet, të cilat tashmë kanë nevojë për këtë mbështetje në përcaktimin e standardeve shëndetësore ashtu siç kërkohen për koronavirus. Drejtori i Kolegjit Heimerer, Petrit Beqiri, tha se projekti përqendrohet në përmirësimin dhe avancimin e higjienës spitalore, që punëtorët shëndetësor dhe pacientët të qëndrojnë të sigurt nga infeksioni. Këtu në Kosovë, sistemi ynë i kujdesit shëndetësor duhet të përballet me këtë sfidë me vështirësi shtesë,
fonde, pajisje dhe përgatitje të kufizuara. Prandaj jemi krenar që ekipi Heimerer në bashkëpunim me partnerin tonë nga GIZ ishin në gjendje që në kohë rekorde të hartoj një projekt i cili do të mbështesë institucionet shëndetësore dhe punonjësit e shëndetit në luftën e tyre të përditshme me COVID-19. Ky financim është pjesë e një programi që u vu në zbatim nga GIZ me njëherë pas fillimit të pandemisë dhe është si përgjigje e Gjermanisë për të minimizuar ndikimin e COVID-19 në të gjitha pjesët të globit. Qeveria mbështeti nismën legjislative për miratimin e projekt ligjit për mbrojtjen e vlerave të luftës së UÇK-s. Ky projekt ligj i është proceduar kuvendit për miratim. Po ashtu qeveria ka emëruar ministrin e punëve të brendshme Agim Veliun, koordinator nacional për parandalimin e ekstremizmit të dhunshëm dhe luftimin e terrorizmit. Qeveria me shumicë vota, shprehashtuar përfaqësuesit e listës serbe, kanë mbështetur nismen legjislative për miratimin e projektligjit për mbrojtjen e vlerave të luftës UÇK-s. Në opinionin për përputhshmërinë me legjislacionin e Bashkimit Evropian, thuhet se dispozitat e kësaj fushe nuk janë të rregulluara me legjislacionin e BE-s dhe si e tillë mbetet në kompetencë të rregullimit të brendshëm për vendet e Bashkimit Evropian. Pas miratimit në qeveri, projektligji i procedohet kuvendit. Kryesia e Kuvendit të Republikës Kosovës me datë 08/2020 kanë gjerë përfundimin nëpërmjet të cilit është kërkuar qeverisë të Republikës Kosovës që të paraqesë mendim lidhur me projektligjin për mbrojtjen e vlerave të luftës së ushtrisë lindore të Kosovës, si dhe deklaratën e ndikimit buxhetor dhe deklaratën për parafrim me legjislacionin e BE-s të këtij projektligji. Në pajtim me përfundimin e kuvendit, materiali është i gatshëm dhe mund të procedohet kuvendit të Republikës Kosovës. Kabineti qeveritar po ashtu mori vendim për emërimin e ministrit të punëve të brendshme Agim Veliu, koordinator nacional për parandalimin e ekstremizmit të dhunshëm dhe luftimin e terrorizmit. Duke u bazuar në nevojën për funksionalizim sa më të mirë të Ministrisë punëve të brendshme dhe objektivave që dalin nga plani qeverisës, informoj që ne jemi në fazën fillestare të procesit të bashkimit të strategjive nacionale e që janë përgjegjësi e Ministrisë së Punëve të Brendshme. Një ndër strategjitë e rëndësishme që është në nëllëheqin e MPB-s është strategjia për parandalimin e ekstremizmit të dhunshëm dhe luftimi i terrorizmit. Zëvendës Kryeministri Besnik Tahiri dha sqarime se ky koordinator nuk është sikurse në të kaluarën, por që tha se është një pozitë brenda qeverisë për luftimin e ekstremizmit. Duhet veç me u theksu një çështje që nuk u tha, mos të keq kuptohet, nuk jemi të fol për koordinator nacional të cilët kanë qenë të themelum në qeverinë e kalume, po jemi duke folur për një pozitë brenda qeverisë që është jashtëzakonisht e rëndësishme, për luftimin e ekstremizmit dhe gjitha formave tjera që lidhen me qeverinë. Për emrimin e Agim Veliut, koordinator nacional për parandalimin e ekstremizmit e dhunshëm dhe luftimin e terrorizmit, pas përfundimit e mbledhjes ka sqaruar qeveria, duke thënë se ky emrim nuk nënkupton asesi se është krijuar një pozitë e re. Në detyren e koordinatorit, Agim Veliut nuk do të ketë as staf të ri, as pagesë shtesë. Qeveria miratoi edhe programin kombëtar për zbatimin e marrëveshjes së stabilizim asocimit për vitin 2020-2024. Ministria e Infrastrukturës dhe ajo e punëve të brendshme prezantuan raportin Dekada e Sigurisë 2010-2019. Sipas këtij raporti, numri i përgjithshëm i aksidenteve në vend nga viti 2010 deri në vitin 2019 ka shënuar rënje për mbi 21%, ndërsa sipas të dhënave të policisë së Kosovës, që nga janari deri në qershor të këtij viti ka rënje të gjitha aksidenteve. Që nga viti 2010 deri në vitin 2019 në Kosovë në aksidente trafiku kanë humbur jetën 1317 persona, ndërsa mbi 536.000 persona kanë psuar lëndime. Këto të dhëna u prezentua në raportin Dekada e Sigurisë 2010-2019. Ministri Infrastrukturës Arban Abrashi tha se do të bëjnë identifikimin e rrugëve më të rrezikshme dhe pikave të zeza në trafikun rrugor. Se janë shkaktuar dëme të mëdha ekonomike dhe dhimbje të pallogarishme për të afërmit dhe viktimat. Shpejt do të bëjmë rishikimin e strategjisë rrugore 2016-2020
apo draftimin e strategjisë së re, sepse strategjia e re aktuale ka një plan veprimi të skaduar. Ministri i Punëve të Brendshme dhe Administratës Publike Agim Veliu tha se ngritja e sigurisë në rrugë është avancuar nga viti në vit, por që vazhdimisht duhet të shtohet kujdesi institucional. Siguria në rrugë ende kërkon vëmendje e shtuar të institucioneve tona relevante. Për shembull, gjendja e sigurisë rrugore për periudhën janar-dhjetor 2018-2019, edhe pse ka pasur përmirësime, megjithatë në disa elemente ka pasur edhe ngritje të shifrave. Vrehet se numri i përgjithshëm i aksidenteve në këtë periudhë kohore ka shënuar ngritje për 2.9%, prej të cilit numër i aksidenteve me dëme materiale po ashtu ka shënuar ngritje për 5.6%, ndërsa numri i aksidenteve me lëndime ka shënuar një rënje për fatmir prej 1.2%, duke e lënë në nivel të njëjtë numrin e aksidenteve me fatalitet. Drejtori përgjithshëm i policisë së Kosovës, Rashid Qalaj, tha se me qëllim të rritjes së efikasitetit, policia në planin zhvillimor 2016-2020, sigurinë rrugore ka rënditur si objektivi numër 1. I kundërvojtjeve të shqiptura që janë parafor pikë negative, në total pra për vitin 2018-2019 është 32.962, ndalimi të drejtuarit të mjetit me rrëpim motorik janë 13.804, dhe normalisht që kemi pas edhe disa kundërshtime, me qënë se qytetarët kanë të drejtën kërkesat të kundërshtojnë, gjatë kësaj periudhe kohore kemi shqyrtuar 4.423 kundërshtime të qytetarëve, si e kemi gjendën në trafik, edhe pse shumë më mirë se në kaluarën, por nëse i krahasojmë aksidentet fatale në trafik dhe numërin e vrasjeve që i kemi në nivel vendi, për një vit, atëherë mund të themi se raporti është 5.001. Pa 5 aksidente fatale në raport me një vrasje në vendin tonë. Fejzullah Mustafa nga Departamenti i Këshillit Koordinues për Sigurinë në Rrugë tha se viti 2012 ka qenë viti me rrezikshmërinë më të lartë. Në raportin e katës në aksidentet përgjithshme kemi shihet qartë, domethënë se kemi një zvoglim të aksidenteve të përgjithshme diku rreth 21.11% krahasuar me vitet prej vitit 2010 deri në vitin 2019, ku viti më i rrezikshëm dhe më i keq ka qenë viti 2012 me 19.754 aksidente, kurse viti më i mirë ka qenë viti 2018 me 15.741 aksidente. Sa i përket aksidenteve përgjithshme me lëndime, këtu kemi një rritje të vogël, mendoj që për arsye të vetësimit të qytetarëve. Viti 2012 ka qenë një vit jashtëzakonisht i rrezikshëm sa i përket aksidenteve, sepse në vitin 2012 ka filluar importi i automjeteve. Sipas të dhënave të policisë së Kosovës, që nga janari deri në qershor të këtij viti ka rënje të aksidenteve të trafikut në vend. Në Maqedoninë e Veriut edhe 4 të vdekur nga COVID-19. Viktimat janë nga Shkupi, Tetova, Ohri dhe Kërçova. Në 24 orët e fundit dolën edhe 135 të infektuar me COVID-19. Që nga fillimi pandemis në Maqedoninë e Veriut janë diagnostifikuar 8.332 persona me koronavirus, prej të cilëve humbën jetën gjithsej 389 pacient. Aktualisht janë 3.475 raste aktive me COVID-19. Kalojmë me tjera informacione në Maqedoni, sot është dita e dytë e votimit për zgjedhjet në këtë vend. Ndjekim kronikën e kolegëve tanë në Shkup. Sot është dita e dytë e zgjedhjeve parlamentare, ku mes tjera sot votojnë të burgosurit, të paraburgosurit dhe ata të cilët janë arrest shtëpiak. Si pas listës zgjedhore, sot janë regjistruar rreth 1657 votues të tillë. Televizioni 21 ishte në burgun e Shutorizarës për të parë se si po zhvillohet procesi i votimit. Sipas informacioneve që na kumtuan nga antarët e Këshillit Zgjedhor, procesi i votimit zhvillohej pa probleme. Të burgosurit vinin një nga një për të shfrytzuar të drejtën e tyre. Në mëngjes kanë votuar ata të cilët janë në paraburgim dhe pastaj ata të cilët janë të dënuar dhe vuajnë burgun. Itina Shikovska Zdravevska, zëvendës kryetare Këshillit Zgjedhor, shpjegoi procedurën e votimit. Pava ka kako doagjat, prve një posuqa policajc, leguvat, na lambata gi proveruame dali pritko na glasali ili ne, se dizinficirat, barame lična karta, proveruame, gi barame vo spisuците, se potpišuvat, potoa zemat livče za glasanje i gi prskame so sprej, odat na paravanot,
Кога ќе гласаат, го виткаат, го ставаме во плико со печат и од која општина и во кутијата сами си ги ставаат. Сипас листа зѓедорите комисиони штетрорите зѓедеве на Бургона и Дризовас, Шуторизарес да Штипет, кама со шумте во Туес, Сичиан. На Бургун и Дризов ка 154 во Туес, на Шуторизар 216 во Туес, де на Бургун на Штеп ка 205 во Туес. Дарса на Пърбурѓе тиера да Штепит коректуесе кама пак во Туес та Парачитур. Сипас протоколите нга КШЗ, флетате во Тимет та Бургосурве, та вендосура на котите во Тимет, дъргова на комуната нга де не сркур да прфундови процеси во Тимет, са башку ме флета тиера нумерон еле вотате тюре. На Бургуне шуто оризареста дрейтане вотот се каш фридзуаре де Боки Трембодвет и дануар ме нънтвиет Бурга на Растин Рекет. Федерата е футболот на Косово, сфилон прегадитет пар едиционин е аршам. Тој е мркуна ме 15 корек, филон афат и калимтар пар хендболест на тој дуј джинит. Кој афат пар мјулот ме 31 корек. Pas përfundimit të suksesshëm të kampionatit dhe garave të kupës, Federata e Handbollit Kosovës vazhdon punën e bazuar në plan programin e hartuar. FHK zyrtarisht ka paralajmëruar lojtar dhe lojtare për mundësinë e kalimit nga një klub në tjetrin. Të mërkurën me 15 korik fillon afati kalimtari cili do tjeti i hapur deri me 31 korik, gjithnjë në përputhje me rregulloren e regjistrimin e klubeve lojtarve statusin dhe transferimin e tyre. Të drejtën e paraqitjes së kërkesave për regjistrim kanë të gjithë ata lojtarë dhe lojtare që nuk kanë kontrata valide me skuadrat e tyre apo me marrëveshje reciproke, sipas rregullorës mbi regjistrimin e klubeve lojtarve statusit dhe transferimin e tyre. Kurse për lojtarë që vijnë nga skuadrat jashtë territorit të Republikës së Kosovës, regjistrimi mund të bëhet deri në fund të muajit shkurt, konform rregullorëve të Federatës Evropiane dhe asaj ndërkombëtare. Lojtarë që aplikojnë për statusin e lirë sipas rregullorës mbi regjistrimin e klubeve, lojtarëve statusin e transferimin e tyre kanë të drejtë regjistrimi deri me 15 tetor të vitit 2020, mirëpo paraprakisht duhet aplikimi për statusin e lirë dhe mund të shfrytëzohet afati përfundimtari 15 tetorit të këtij viti. Do qëtë edicionin 21 Live News, për informacionet të tjera, klikoni në portalin ton rtv21.tv. Mirëmbëdhje.